Në vitin 1990 i kam pas 5400 lindje. 92 për 191 që ka, ka qenë për 100 lindje më Ka pak. shku çdo herë Tirana 100. Tash e kem. Tash, vitin e kalum, i keni 1100 lindje. Ka më thonë, diku për 60% ka ra numri i lindjeve. E marrë më men, çfarë rame drastike shtimi natyror i popullatës. Jemi duke ju afruar asaj di që e thojmë bërtaja e bardhë, cilën Serbia ka ka herë, kur ma shumë vdesin sa lindin. Tash nëse flasim, po flasim Shkaktarët, ndoshta, cilat? Shkaktarët. E, shkaktarët janë shumë. Migracioni. Migracioni. Kushtet sociale ekonomike për një shtatzan janë katastrofale. Pushimi i lëvënis jo, pa punësume jo, të mundu me nga karrierën dhe i moshën 35, 36 vjeçarën, linjet e para, ato sjellin edhe efekte të dëmshme, për arsye se lindja, mundësia me lindje me fëmijë me të meta është më e madhe se sa kur lindje 25-26 vjeç. Barem dhe shumë, po një ndër to është emigracioni.